Mirëmëngjes për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është diel dhe jemi në javën e 15 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java e 3 e psalterit. O hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Krijues jam shuar i sendeve, që mëson natën e ditën dhe jep kohët e kohëve të lehtësosh mërzin. Ushton të lalli i ditës, përgjuesi natës së thellë, drita natës udhëtarëve që ndon natën prej nate. Këte i ylli i fort i dritës, e ndon qiellin nga mjekulla, këte i mbar turma e shtektarëve, praktis udhë të dëmshme. Këte i mbledh fuqit varkari, zbutën shtigjet e detit, këte i aj me shkëm të kishës, shlyen fajin me anë të këngës. Jezus shiko të lëkundurit, e duke parë në ndreq, pijen po të shikosh kapimet, e me lot shlyhet faji. Ti dritë, shndriti shqisat, dëbo gjumin e mendjes, zëri ynë të madhëroft, ty të blatojmë premtimet. Ty o Krisht mbreti më i drejti, e ty atë të qoft lavdia, me shpirtin ngushëllues, ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë. I madhër Zoti në lartësi qiellore, aleluja. Psalmi 93. Madhërimi i pushtetit të Zotit. Hyj mbretëron, u vesh me madhëri, Zoti u vesh me fuqi u ngjesh, të palëkundshme e bëri botën, asësis do të trandet. I patunshëm është froni yt, qysh prej fillimit, ti je i amshueshëm. Lumenjtë ngritën o Zot, lumenjtë ngritën zërin e vet, lumenjtë ngritën ushtimin e vet shurdhuese. Më i fortë se ushtima ujrave të mëdha, më i përfrigueshëm se deti i tërbuar, i madhërueshëm është Zoti në lartësi. Dëshmitë tua janë plotësisht të besueshme, shenjtëria i përket shtëpisate për gjithmonë i jetë o Zot. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë i jetës. Amen. i madh është Zoti në lartësi qiellore. Aleluja. Antifona e dytë. Le ta bekojmë Zotin, i qoftë nder dhe lavdi në shekuj. Aleluja. Kënga marrë nga libri Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni për mbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju foqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet të qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vejsa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju era, bekojeni Zotin. Zjarë nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Ves e brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshëra e borëra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbendësh e gjithë që ka lëviz në ujëra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinë të Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shejtërët e përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Le ta bekojmë Zotin, i qoftë nder dhe lavdi në shekuj. Aleluja. Antifona e tretë. Lavdërojeni Zotin në lartësi qiellore. Aleluja. Psalmi 148.
lavdërimi i hyjit, Zot dhe Krijues. Lavdëroni Zotin prej qiellit, lavdërojeni atë në lartësi, lavdërojeni të gjithë engjëjt e tij, lavdërojeni të gjitha ushtritë e tij. Lavdërojeni diell dhe hën, lavdërojeni të gjitha yjet ndriçuese, lavdërojeni qiejt e qiejve, edhe ju, o ujëra që jeni mbi qiell. Lejta lavdërojnë emrin e Zotit, sepse ai urdhëroi e ato u bën, i vendosi ato për jetë të jetës, sipas ligjit që nuk njeh ndryshim. Lavdëroni Zotin, ju që jeni mbi tokë, përbinjshat të detit dhe të gjitha humnerat, ti o zjarre breshër, borë e mjegull, ti o erës të hishme që kryen urdhrin e tij. Male e kodra të gjitha, lëndë frutore e të gjithë cedrat, e gërsira e të gjitha bagtit, zvaranik e ju o shpend me flatra. Ju o mbretërit e dheut e popujt të gjithë, princa e të gjithë gjykatësit e dheut. Djelmosha e vajza, pleq e foshnja, le ta lavdërojnë emrin e Zotit. Sepse i madhërueshëm është veç emri i tij. Madhëria e tij te i kalon qiell dhe ai e ngrej fuqinë e popullit të vet. Mburje për të gjithë të drejtët të vet, për bijtë e Izraelit, popull i afërm i tij. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdërojeni Zotin në lartësi qiellore. Aleluja. Leximi i shkurtër Ezekielit, kapitulli 37, rreshta 12b deri 14. Kështu thot Zoti hy: Ja, unë do t'i hap varret tuaja dhe do t'ju nxjerr nga varret tuaja, o populli im, dhe do t'ju shtije në tokën e Izraelit. Do ta dini se unë jam Zoti kur t'i kem hapur varret tuaja, e t'ju kem nxjerr nga varret tuaja, o populli im. Do t'ju jap shpirtin tim, dhe ju do ta rifitoni jetën, dhe do t'ju vendos në tokën tuaj. Ju do ta dini se unë jam Zoti, çka them unë, atë edhe e bëj, thot Zoti hy. Përgjigja e shkurtër. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që rri në të djathtë të Noatit, Ki mëshirë për ne. lavdi atit e birit e shpirtit shenjtë. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore Benediktus, antifona. Para është fjala e Zotit, mbjellësi është Krishti, kushdo e gjen atë e ka jetën e pasosur. Kënga i Zakaris sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti hyj Izraelit, Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet, ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit shërptorit të vet, sikur se premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit tatit ton, se do të na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti o djalosh do të quhesh profeti të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur rrugët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke e falur mëkatet e tija, në sajet të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjendu në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqes, lavdi atit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës amen. Fara është fjala e Zotit, mbjellësi është Krishti, kushdo e gjen atë, e ka jetën e pasosur. Lutjet e besimtarve. Ti lutemi Zotit, i cili na dërgoi shpirtin shenjtë, që të jetë dritë në zemrat tona dhe me shpresë të plotë i përhorasim. Shndrito o Zot popullin tënd, I bekuar qofsh o Zot rita jon, ti na edhurove këtë ditë në nder e lavë të emrit tënd. shndrito o Zot popullin tënd. Me ngjalljen e birit tënd e shndrite botën mbar, bëj që kisha jote ta përhap këtë dritë ndër të gjithë njerëzit. Shndrito o Zot popullin tënd,
Me shpirtin tënd i shndriten zënësit e birit tënd, dërgoja të njëjtin shpirt kishës sate, që të qëndroj për herë besnike. Shndrito Zot popullin tënd. Drita e popujve, le të bjerë ndërmend për të gjithë ata që ende gjendën errësirë. Hapu asyt që të njohin ty, të vetmin Zot të vërtet. Shndrito Zot popullin tënd. Aty që je në qiell, u shenjë trofte emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hyj, t'ju a tregon dritën e së vërtetës sate atyre që të humbur enden andej e këndej, për t'i kthyer në udhën tënde. Bëj që të gjithë ata që e pranojnë se janë të krishterë, të flakin çka i kundërshton këtij emri e të pranojnë çka i përket, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë Hyjin.